Sa kohë, sa vite keni që peshkonin? 10 vjet. Atëherë si dilni me gjuetinë peshkit? Dobët, gafore, gaforja blu. Zhduk peshku, karkaleci. Asnjë gjë. Ja bosh. Hidh bosh, nxirr bosh. Asnjë gjë, siç e shihni vetë. Sa kohë ka kjo gafore blu që ka nisur? Po këto kote fundit s'ka patur shumë. Kush? Gafore? Po. Sot kemi hedhur 2200 metra rrjet, nga më shumë se 2 km. Prodhimi është dobët fare, karburanti është maksimum, nuk dalin as shpenzimet. Sidomos gafore e njerë që keq. Që ka gafore blu? Gaforja blu. Gaforja blu. Çfarë bëna? Largon peshkun e ha, ndjek. Nuk është shtuar shumë këto kote fundit. Shumë fare, ja, bosh. Nuk del. 2 kg 2200 metra rrjet, 2 kg 3 kg peshk. Nuk del.